në policinë Republikës Kosovës vazhdon orari 8 orësh. Nuk kemi kaluar madje as në orarin 12 orësh. Policia së pari nuk është në gjendje të jashtëzakonshme. Pse u dashka të shpallet gjendja e jashtëzakonshme? Kapacitetet dhe mundësitë e policisë të Kosovës janë shumë të mëdha se që i përdorim ne edhe sonte. Pse pa u shfrytzuar policia maksimalisht, na u dashka ta sabotojmë me shpallje të gjendjes jashtëzakonshme? Kjo është e pashëmbët. Është tradhti ndaj vetë policisë Kosovës që ka kryer punën shkëlqyeshëm duke respektuar dhe zbatuar detyrat e urdhrat që janë dhënë asaj. Gjatë tërë kësaj kohë, sa ishte ministër, ish ministri, vetëm një mbledhje e kam bajtur lidhur me parandalimin e përhapjes së virusit korona. Vetëm një mbledhje në ministri. Tradhtia e tillë dyfisht, ndaj qeverisë, ku është antar, ku ishte antar, dhe ndaj policisë në krye të së cilës u vu, nuk mund të tolerohej.